Live from Tirana. Live from Tirana. Përshëndetje Miron. Përshëndetje. Përshëndetje Miron, uroj të jesh mirë dhe radhë parë me shëndet. Shumë mirë dhe unë të gjëroj për ju. Faleminderit. Çfarë mendova dje kur fitoi Angela? Pasi ti e kishe parashikuar. Jo, mendova thjesht që fitoi ajo që duhet fitonte, pasi vërtet ishte realisht një këngë shumë e bukur, interpretuar me mjaft finesë dhe elegancë nga Angela. Domethënë fitoi ajo që duhet fitonte, normalisht ishte kënga më realisht. Zakonisht i ndëruar postimet tuaja, duke qenë se edhe unë i kam parë, kritikohen ose le të themi në sensin kanë bujë, marrin ato bujën e tyre specifike, duke qenë se Facebook është mediumi juaj përkatës, ku bëni këto parashikimet, ku le të themi hidhni në një farë mënyre aludime apo hipoteza, dhe me të drejtë patjetër është e drejtë e gjithkujt. Deri në një farmase, deri në një farmase sa mund të marr kjo për Facebookun, sepse Facebooku është një do sa veta mund ta shikojmë 10 veta, 100 veta maksimumi, nuk është një story me një media. Edhe pse se dinin që ishte statusi juaj, pasi ju u shpërndasi një lajm, ne e kemi diskutuar më parë Live from Tirana. Por më thuaj Miron, pse ne jemi të aftë që ta parashikojmë fituesin e festivalit? Ka shumë që thon sepse ai është i paracaktuar, ka të tjerë që thon sepse fituesi ndihet se cili është. Ju si mendoni, cilët grupe përkisni? Më vjen shumë mirë që mas me dëmë Top Albania Radio që jeni ju nuk domethënë interesoni për festivalin, sepse realisht kështu duhet të ndodhë, sepse festivali është i të gjithë shqiptarëve. Dhe Shqipëria është një vend i vogël me 3 milion banorë që jemi ne, nuk e kemi luksin domethënë që të bëjmë shumë aktivitete, shumë festivale ose domethënë të kemi një prodhim të ri sa i takon më prodhimit të këngëve, të kantautorëve që janë shtuar shumë në masë, të interpretëve. Unë mendoj që problemi i festivalit nuk është çmimi i parë, domethënë kënga që kush do të fitojë këtë vit, por problemi i festivalit është që realisht në festival duhet të jenë vlerat më të mira të muzikës së lehtë shqiptare, që do të thotë, kemi këngëtarët vërtet më të mirë të momentit, të muzikës së lehtë shqiptare, dhe kemi edhe autorët krijues më të mirë të momentit. Okej, okay, po pse e dini? Ka në vite, nuk ka ndodhur një gjë e tillë. Në rregull, patjetër. Unë jap një shembull, nuk mund ta kuptoj dot një festival pa Aleksandër Gjokën, pa Elton Dedën, pa Redon Bakashin, pa DJ Bren, domethënë pa Juliana Pashën. Kemi këngëtar të mrekullueshëm të cilët pa fund, domethënë. Jo, i dashur, këto janë. Ale mirë mund të ishin pjesëtar në pjesëmarrës së festivalit. Ju e di ashtu si kundër ne, dini shumë mirë që ka një sër arsye se pse le të themi këngëtarët më in, nuk marrin pjesë. Por gjithsesi nuk kemi për të diskutuar këtë. Jemi më shumë për sensin si ka mundësi që përgjithsisht. Jo, po flasim për festivalin apo jo. Apo nuk e kemi temën e festivalit. Ja, ju lutem, si ka mundësi që përgjithsisht fituesi ndihet në ajër më përpara në festivalin e këngës veçanërisht? Jo, t'u jap një kundër argument për këtë. Si ka mundësi që 20 fituesit e fundit që kanë fituar qymin e parë dhe kanë vajtur në European, Eurosong, nuk marrin pjesë në festival? Ty ma jep do këtë përgjigje? Do me thënë 10? Ja, po marrin 10 fitoje Aridena për shembull? Po, po. Aridena. Shumë bukur. Pse s'marrin pjesë të vit Aridena në festival? Sepse mendoj që arrin një lloj stadi këngëtari dhe një prej stadeve që arrin një këngëtar në karrierë, që është këngëtarja e momentit, është këngëtarja e momentit, apo flasim për vlerat, apo flasim që duhet të jetë ai ka muzikës shqiptare për një festival. Patjetër, po, jo për herë. Festivalin e bëjnë emrat apo jo? Patjetër. Gjithsesi, në lidhje me Angelan, ky argument, si mund të, cila është qasja juaj? Pasi që Angela duhet kishte marrë shumë më vite më përpara pjesë në festival, sepse është një ndër këngëtarët më të mira që kemi. Dhe në 20 vjet ajo s'ka marrë pjesë, merr pjesë në këtë vit. Shumë mirë që u rikthye festivalit, sepse në festival ka nevojë për këngëtar profesionist dhe këngëtar të nivelit kalibrit, siç është Angela Peristeri. Në mos gaboj, Angela dikur ka marrë pjesë me këngë me prodhimin tuaj. Nuk jam i sigurt për këtë, ju lutem korrigjoni nëse gaboj, në 2001-shin apo? Po, ka marrë pjesë të rinë tek në festivalin e vitit 2001, po. Dhe çfarë ndodhi atë vit? U kualifikua? Jo, atë vit nuk ndodhi asnjë atë tetë, ishin 8 të rinj dhe do kalonin në finale 4 këngë të rinjve, nuk hyrin atë katër, po nuk është ky problemi. Është të rikthehemi kaq vite përpara, jemi po flasim për 2020, domethënë që tashmë Angela është këngëtare e pjekur me koncerte recitale pas me karrierë shumë të pasur dhe i bën der çdo eventi të skenës të këngës muzikës së lehtë shqiptare. Pra kudo që të marrë pjesë Angela, ka fantat e vet, ndiqet me mjaft kuriozitet. Problemi nuk është Angela, problemi është që Angela duhet garojë me këngëtar të kalibrit të saj që mungoni këtë vit të festivalit. Pra ti mendon që ishte shumë e dukshme që do fitonte Angela për shkak se pse ishte niveli më i lartë i saj në krahasim me të tjerët apo? Pa diskutim, dhe ky është një tjetër, si më thënë, një handicap i festivalit. Do të thënë që gjithçka paraprak organizohet
le të themi rreth një figure ose rreth një këngëtari profesionist që drejt asaj përshkohet në qëllimi për të marrë pjesë në Eurosong ose për fajsojë Shqipëria, ndërkohë që gjithë pjesa tjetër pastaj po themi lihet disi në arres ose lihet disi në hije. Shumë qartë. Domethënë stafi organizativ festivali nuk ja bën Yzmetin njësoj, siç ja bën Anxhelës, ja bën edhe 20 këngëtarë. E kuptoj dhe kjo është shumë e drejtë që thoni, realist, sepse dihet. Miron, të urojmë gjithë të mirë dhe shumë kënaqësi që kemi këtu mendimin tuaj me nesër. Faleminderit, jeni shumë të mirë dhe jeni shumë interesante që mund të flisni çdo ditë për këtë. Absolutisht që po. Shëndet dhe gjithë të mirë. Live from Tirana.